Luciano Buç është i bindur se procesi i primareve do t'i jap demokratëve kandidatët më të mirë për zgjedhjet vendore të vitit të ardhshëm. Një ditë pasi kryesia e Partisë Demokratike miratoi rregulloren për këtë proces, Buç sqaron se primaret ishin një detyrim për antarësinë e Partisë Demokratike, të cilës i u premtua se në çdo proces ajo që do të vendos do të jetë vota. Primaret nuk janë rrufe në qiell të pastër. Nuk është një shpikje e momentit dhe nuk mund themi që është edhe formula magjike. Duhet ta përcaktojmë që janë të kërkuara në shumë vite nga antarët e Partisë Demokratike. Këto janë primaret e para. Dhe unë gjykoj që edhe nga përvoja politike që po janë të domosdoshme dhe vendosja rregullave do përcaktojë dhe suksesin e primareve. Përfshirja simpatizantëve të Partisë Demokratike krahas antarësisë në procesin e përzgjedhjes së kandidatëve, për Buçin nuk duhet parë si problem, por si një vendimarrje drejt hapjes së partisë. Është menduar që një filtr është regjistrimi i tyre në seksion. Seksioni duke qenë në aktivitet politik në zona të vogla, në zonat kontrolluara, ka dhe di shumë mirë edhe tendencat orientuese të themi të interferencave që mund krijohen, por edhe pa penguar çdo njeri që dëshiron që të shprehë vullnetin e tij për të pasur një kandidat të besueshëm për të ardhmen e familjes tij në qytetin e tij, sepse mund të vinë dhe njerëz që nuk kanë shfaqur ndonjëherë simpati për PD-n, njerëz neutral që s'kan votuar ndonjëherë për asnjë krah dhe këta nuk duhen penguar. Buç garanton se kryetarët e degëve do trajtohen me dinjitet në këtë proces, duke mos i mohuar asnjërit prej tyre kontributet. Nëse i konsiderojmë kryetarët sot si bartësit e misionit ton, duhet mos harrojmë që janë njerëz që kanë marrë përsipër një detyrë shumë të vështirë në kushte të jashtëzakonshme, në një sakrificë të jashtëzakonshme, edhe personale, por edhe politike. Dhe kjo duhet konsideruar, por jo konsiderat në formën e shpërblimit, në formën e respektimit të staturës që ka kryetari i partisë, pasi është kryetari i zgjedhur me votën e demokratëve. Dhe sido që të jetë rezultati i primareve, personalisht jam i mendimit që kryetari i partisë është kryetari i partisë. Por kur do të ketë gati Partia Demokratike kandidatët e saj për zgjedhjet vendore? Duhet fitojmë kohën e humbur, edhe duhet të ta shpejtojmë sa më shumë procesin, por jo ta dëmtojmë procesin. Pra duke rakorduar kohën që është shumë e vlefshme në këto momente, por bashkë me produktin i cili nuk duhet të ketë nxitimin e shtyrjes së kohës nga pas. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.